Në fakt është lojtar Shau shumë i mirë, kështu që do doja dia kush e fiton kampionatin e Shaut. Qofse qofse ti je Shai Skaqiport, ti mundot gjesh se ç'a modeli ka kapucët ai? Ai është pjesa e Kalit dhe Filit bash, domethënë. Kali. Jo, ne i thojmë Marken, ai që kalon. Ai që kalon, domethënë. Po Kali, po Kali. Që është vetëm lëvizje që nuk kopjohet. Po Viola çfarë është në fushën e Shaut? Çfarë lloj lojtari? Prita thot ky bre tresh. Ne caktoj ky sot. Baj bre tresh, baj. Okej, baj bre tresh. Atalanta çfarë? Ti gjuzi këtë. Atalanta tek Fili, domethënë, është ajo diçka që vetëm prep. Kur thyet Atalanta? Mesia nuk ka fundin lojës. Deri sa zgjat Atalanta lojë. Nuk e di, janë të parët që janë të që bëjnë krijojnë befasi, po në fakt janë ato që mund të sakrifikojnë parët. Se më thjesht e ke? Po, i kuadar. E Manush, bardhë. Por ato lezi atë lutem. O Manush, gjigjë për lezi. Ta çojmë urgjenin atje te Hogani që të blesë. Hogan, shko ke Hogan. Janë me 50% urgjent se për numrin tënd duket se ka. Shko bëj ti. Lezi çaja lezi. Po sa më gjyte me Hogan nuk ngel fal topi. Po vërtet. Gjola ja ti lutem. Bëre bash atë shokun e Shkodrës me vete. Manush, kam edhe diçka shumë të rëndësishme përpara se ta mbyllim. Lutem. Kemi Football Republic, vetëm 10 minuta nga qendra e Tiranës, kompleksi më i mirë sportiv dhe jo vetëm. Ju presim na vizitoni, është dhe më i bukur se që keni imaginuar, Manush. Shtu që, super, sepse kishim edhe atë futbolistë 13 vjeçar nga Futbollim. Jule, si u ndjeve sot në një situatë të re me neve? Shumë mirë. Një urim tifozëve të Shkodrës bëja me zemër, me shpirt ke kamera jote. Unë i motivova këta, ju thash, keni surpriza, ju presin surpriza, kështu që lozni sa më mirë, 9 pikë plus janë, kam shumë besim që do të dalin kampion. E disi të unë surpriza të futbolistët? Kanë i gjokë, që vardi direk. Është psikologjike, është gjithë të... Hajde, hajde, po së erdi këtu. Hajde, për qëra marajde. Del kampion si vjetë, po të them se ka fatë. Edhe Raldi tani, tifozë e Vllaznisira, bardhit këtu, tifozë e Tiranës, si qatë tërsi. Që? Del kampion Vllaznia. E, falenderoj që ishit këtu të dy.